Kemi ardhur në fshatin Rogove Hasit. Arsyeja pse kemi ardhur këtu është për të parë një kull të vjetër, rreth 500 vjet. Por kjo xhami prapa me e korrespondon të jetë ndërtuar në të njëjtën kohë me kullën. Dhe thuhet të jetë ndërtuar po ashtu nga i njëjti njeri e që quhet Hasan Pasha. Për më shumë detaje shkojmë të shohim. Kjo kull që është ndërtuar shekuj më parë në kohën e sundimit të perandërisë osmane ende qëndron stoike, ndonëse është goxha e lodhur. Këtu, për rreth 120 vite, ka jetuar familja Morina, pronë së cilës vazhdon të jetë ende. Po, dhe më thonë, kja kull është ndërtuar, dhe më thonë, rreth 500 vite, dhe më thonë. E banueshme ka qenë kja kull, domethënë, në diku te në vitet 72, domethënë 1972 ka qenë e banueshme kja. Mbas të viteve 72, domethënë, kemi dalë në shtëpi tjetër kemi pas. Më vonë, domethënë, ka vitet 94-5, kemi banuar pet, domethënë, kull këtu. Po, katën e parë ka pas, domethënë, bekte, domethënë, shumë thonë gjatë, domethënë, për shembull. Katën e dytë akon e banueshme për shembull. Edhe në katën e tretë akon si odë, si më thonë përpara i kënë prit, dhe më thonë. I kënë prit burët aty për shanë që kënë najtë, në katën e tretë. Konstrukti i saj mjaft i veçantë prej 3 katësh me një derë të vogël të hyrjes e ndarje mjaft interesante të hapësirave të shton kurreshtin për të ditur më shumë rreth historiku të saj. Në katin e parë, gjendet vetëm një dhomë ku për gjatë kohërave banorve u ka shërbyer në mënyra të ndryshme. Kur jemi këtu, në cilin kat jemi, çka ka kjo dhomë? Këtë kat jemi katën e dytë. Në katën e dytë jemi kjo është dhomë me banimit të fjetjes për shembull. E do më dhonë që ku është e dëmtu në do më dhonë, ku karo pesha kësaj këtu, që sa ka ikë do më dhonë. Sa është rëzik që kjo mundet më shamë? Është rëzik, për më branda është rëzik për më shamë. Nda shta jashtë, do më dhonë jo, për më branda është rëzik. Qa ka pas kjo dhomë? A ka pas në isan të veçantë? Veçantë ka pas banjën në tu për shamë, banjën e pastrimi do më dhonë, kuptohet e ja. Dhe dhomë e fjetës ka qenë kja. Edhe këtu jashtë ka kryidurën e sanë, normal. To. Se cili kat i kësaj kulle ka veçoritë veta. Në katin e sipërm të saj ka qenë gravuar një kupol mjaft e bukur, e që ditëve të sotme është katërruar pothuajse plotësisht. Kjo kullë tash të gjinuar në katin e tretë, domethënë. Kjo ka qenë domethënë odë e burrëve, domethënë, që i kanë prit burra, domethënë. Kjo ka domethënë edhe banjen tu, si thonë. Edhe gjakën e ka këtu në mëllon, që e këndë dhe zjemi në mëllon që e në zërë. Po kja kull ka në mëllon që e këndë prejtë shumë në mëllon, jo vesh pshatën e rëgohës, por edhe rrethën e hasit në mëllon. Jo vesh të hasit, por kretë që të mëllon të afer të unë që e në takuve në mëllon, që e këllon takime në mërë zveti. Në mëllon këtë kull që në mëllon takime në mëllon atë përpashme për shemë. Kjo kull shekullore ka mbetur nën mëshirën e fatit. Mbrojtja e saj si trashëgëmi kulturore e vendit është e domosdoshme, ashtu siç është edhe dora e shtetit për të rimëkëmbur atë.